Po e banën kështu, a na po e bojmë ndryshe, na po thujmë kështu, e kam një shoq, unë e s'me di për qerta ma qatë qka jo funa është i mirë. Allahu në Kurani Kerim tha, ela la'natullahi alel kafirin, tha, unë i kam malku që afirat edhe kufrin. I kam malku që afirat edhe kufrin. Edhe që afirat që ka polin shqip janë të malku. Ka që afir shqip fol, shqiptara në katun jeton, mundesh me pas tonin, munda me pas temin, qafira. Qka fjale kefir? Fjallën kefir e kam spjegu një herë para një ditë 13 vetëve në kursi gjamiës ka qenë Ramazan. Unë e ditë në gjami ka generata që 15 vetë që i kanë pas 5 vetë 20 i kanë tash, s'kanë pas rrasë me ndëgju, shka dhe me thonë fjale kefir. Fjale kefir dhe me thonë mbuluës, shqip. Mbuluës. Kushe mbulon të vërtetën është kefir. Allahu ju tha këtive se kanë mbulu të vërtetën, ju tha kafira. E si e kanë mbulu, tha, e din se unë egzistoj, po posojnë jo. Tha, e din shumë mirë se unë egzistoj. Ska prift në botë që nuk e din se Allahu a një. Ska prift në botë që nuk e din se me isën a.s. nuk kanë doda jo që i besot. Ska asë një që se din. Në ale pyte thuj, kështu gjermanisht i tjeta, anglishta, portugjezishta, shqipa, ka prift shqiptarë. Thuj kështu, a ke e manet? Thuj, a ke e manet? Nëse të thot po, thuj, a më tregon drejt? A shka ke e me po? Allah, a një zot është abdi? Pyta më, manet, thuj, a një zot është abdi? Për gjithja, e ative që i ka në manet është kjo, lena të rahat se po duhet me jetu. Ska që të përgjithje, dheri tash të ndëgju. Lena rahat se po duhet me jetu. Dë thot po duhet me jetu, apo? Në të gjot është mirë. Se i cili hoqë në botë, në botën islame, se cili hoqë në botën islame, i cili thot, për s'larë këti edhe për s'a për mi, se po kam po du me i thonë gjëmatit një shka për sën për i thonë, se ndashtë të për jelë notet të në s'bajapin, hakin e po duhet me jetu, është prift. Jelë notet, di gjinja, është prift. Se kjo punë që i bëjmë na këtu nuk është për me jetu, kjo është për mi, me mbi e tu, mbi tjerët. Kjo nuk është me e tu. Se faktikisht kjo s'lidhët me ata fare. Se nuk hipët në këtë vend me folë këtu për me jetu, për me mbi e tu, mbi tjerët. Tha Allahu Gjelle Gjelalu në Kurani Kerim, li u dhira hua alet dini kulli. Tha këtë fe e kemi qu me mbi e tu, mbi tjerët. Kjo do të mbi e tonë. Krishterët do të alonë krishterizmin shpejt. Tash momentalisht 10 milion e gjimës Gjerman janë lajmru të pa fe. 10 milion e gjimës kanë ek dorë prej kishës. Janë lajmru, janë deklaru së paguj më antarësi. Përgjigje ative në anketën ka qenë se nuk po ngin shpirti, s'po shqen prifti. Nuk po shqen, s'po japë. Po shkojnë kishë, s'po margjo. Po dalë, nuk po margjo. 800.000 prej ative kanë kalu në islam. Të gjithë intelektual kanë kalu në islam. Në Gjermani kanë kalu në islam me katunde. Me katuni. Po mësë banë mërak, në Shqiptari kanë dalë prej islamit katunde. Në Shqiptari kanë dalë prej islamit katunde. Po do, kadal, po del kejt pokle, ato s'pe din se po del, amaj, po del. Ato s'pe din, ato do t'a shofin vojnë se kadal, amaj, kadal.